Përshëndetje goca, përshëndetje, mirë se keni ardhur në kanalin tim këtu në YouTube. Unë jam Romilda, për ju që nuk më njihni. Dhe mirë se keni ardhur në vlogmas numër 1. Atëherë, si që kam bërë lajmërimi dhe më përpara, vlogmas numër 1 do të jetë një histori e treguar nga jeta ime. Vendosa ta bëj kështu sepse dua që t'i jap kohë vetes për të edituar vlogmasin që do vi pas ardhës. Unë kam filmuar sot për vlogmasin nesër që do jetë shumë i bukur. Nuk do të flas më shumë, kaq. Sot do t'rregoj një histori nga jeta, por pikë së pari dua t'ju uroj të gjithave një fillim jave sa më të mbar, por më e rëndësishmja, një muaj sa më të mbar për të gjithë dhe dhuroni sa më shumë dashuri, pozitivitet, sa më shumë ngrohtësi, sidomos këtë muaj herë, sepse ky është muaj, besoj që është më i dashur nga të gjithë, nga të vegjëlit, nga të rriturit, ku mendoj se është muaj që është më familjar, të themi, më që i mleth njerëzit, ku njerëzit normalisht kanë më shumë kohë për familjarët, për veten e tyre, pasi disa edhe marrin pushime. Besoj se shumica kanë pushime, edhe prandaj dhuroni vetëm pozitivitet. Tani unë uroj shumë që Zoi mos të çohet nga gjumi, sepse mezi e kam vendosur në gjumë, pasi i kaloj gjumi, edhe ta mbarojmë këtë histori pa ndërprerje, që dhe unë mos rrit të editoj. Kam marrë këtu një çaj të ftohtë, pjeshke, e kam hedhur te kjo gota e bukur kështu, gëzuar. Uroj të dëgjohen mirë, besoj, uroj të dëgjohen mirë këtu. Tani, çfarë historie do t'rregojmë? Uroj që t'i mbaj mend të gjitha, pasi kjo historia që do t'rregoj unë po bën, unë kam qenë 4 vjeçe, kam qenë 4 vjeçe, i bie pothuajse 20 vjet përpara, se jam 33 tani, pothuajse, Ishte viti 97, 97-ën, i bie 4 vjeçe, 92-shin unë, edhe 7, do më thënë edhe 5, 4 vjeçe gjysmë 5, kështu, diçka e tillë. Po më duket se 97-ën kemi ikur, nejse. Atëherë, unë e kam cekur dhe më përpara që unë kam jetuar për 4 vite e pak në Turqi. Sot do i tregoj historinë time, se si kemi ikur në Turqi, me aq sa më kanë treguar dhe prindrit, se unë kam qenë shumë e vogël, dhe me aq sa mbaj mend unë atje, çfarë kemi bërë, si ka qenë jeta jonë e çdo gjë. Atëherë, kam qenë aq e vogël sa ju tregova, por i mbaj mend disa gjëra, me thënë të drejtën, edhe pse kot nuk thonë se fëmijët e kanë memorien shumë të fortë, i memorizojnë disa gjëra. Edhe ka qenë kështu. Në Turqi është e martuar kushërira e mamit tim, goca e xhaxhit, me turk. Dhe ka qenë një periudhë atëherë që iknin goxha shqiptarët, në fakt andej, dhe neve na mori kjo, na tërhoqi goca e xhaxhit mamit. Si fillim, në mos gaboj, kemi vajt ne, unë, familja ime, do me thënë, mami, babi, kemi qenë vetëm ne të tre, motra ime ka lindur atje, dhe pastaj erdhën edhe gjyshërit nga ana e babit, do me thënë vëllezërit e babit, motrat, atje. Unë normalisht në Turqi iket për të punuar, për të bërë, për të mbledhur, normalisht ikem për çështje ekonomike, për lek, për të punuar, për një jetë më të mirë. Kemi jetuar në Ankara, Istanbul, më duket, në Istanbul, nejse, edhe unë kam bërë edhe një vit shkollë atje, normalisht, unë fakt jam futur me vonesë në shkollë, prandaj edhe kam mbaruar shkollën e lartë pak me vonesë, jam futur 2 vjet me vonesë, do të thënë jam futur 8 vjeçe, dhe kam bërë klasën e parë, e kam bërë në Turqi. Po. Por, ikëm në Turqi atje, mbaj mend që kemi jetuar normalisht si fillim të gjithë në një shtëpi, sepse ashtu ishin mundësi, derisa të
të mblidhim disa lekë dhe të shpërndaheshim, por gjithsesi, neve vendosim të rinim në një shtëpi të madhe, edhe prindrit e mi kanë punuar. Unë ndërkohë mua më mbante gjyshja ime, e cila nuk jeton më, dhe ajo mbante edhe disa fëmijë të tjerë. Mbaj mend nga kopshti, nuk është se mbaj mend shumë, me thënë drejtë, se më duket se nuk kam shku kopësht atje, jo, sepse s'kam shku kopësht atje. Nuk e mbaj mend, dhe se kam pyet mamin për këtë gjë, me thënë drejtën, sepse e vetmja gjë që unë mbaj mend nga kjo pjesë e fëmijërisë është që e di që 7 vjeçe dhe unë kam filluar të punoj, kështu që njerëz, mos gjykoni të tjerët pa e ditur historinë. E kuptoni? Ta them edhe këtë, pa e ditur historinë e tjetrit. Unë kam punuar që 7 vjeçe, kam shkuar mbrapa mamit, domethënë punonte mami në një fabrik kapsesh floku. Po, kapsesh floku rreth, ç'a janë këto kështu. Edhe unë bëja disa paketime, do thoni, 7 vjeçe ç'a ke bërë ti, kishte në Turqi, ka punë edhe për të vegjël, të japin ata. Por në Turqi njerëz, puna është shumë e lodhshme, do thuash, sepse punon 12 orë. Ka edhe 10 orë, por shumica punojnë 12 orë, edhe nuk është se paguash shumë. Tani më duket se është bërë më keq, por nuk e di. Nuk është se paguash shumë. Duhet të ishe shumë njerëz që të mblidhje diçka, që të bëje ndonjë lek me një anë. Por ç'a bënim? Ajo që zgjodhëm ne, të shkonim atje dhe kështu u futëm në punë, domethënë unë shkoja mbas mamit, e mbaj mend që kisha shumë qef që të futesha në shkollë, por keni parasysh ato vështirësitë, më falni, ato vështirësitë që kishim, domethënë, për të futur, dhe më në fund arrita 8 vjeçe që të futesha në klasë të parë. Edhe ja kam kaluar mirë, mbaj mend që kam pasur 2 shoqe të ngushta, edhe ato shqiptare. Njëra kishte emrin Alketa, në mos gaboj, ajo që ishte pak më e madhe, tjetrën nuk e mbaj mend fare. Po më duket se ato janë akoma në Turqi. Gjithsesi, kam qenë një nxënës se goxha e mirë, me thënë të drejtën, edhe pse me gjuhën, edhe pse në atë moshë unë e kisha mësuar turqishten. E kam mësuar, kot nuk thonë që fëmijët e kapin të parë, dhe unë kam qenë para që e kam mësuar edhe, që e kam folur, domethënë që flisja turqisht. Gjithsesi, çfarë ka ndodhur tjetër, se ndoshta nuk i lidh mirë në mënyrë kronologjike, por po ju tregoj ato pak a shumë se si kemi jetuar atje. Tjetër, në Turqi ka qenë në 99 ka qenë, po kur ka lindur motra ime, neve na ka kapur edhe tërmeti i madh që ka ndodhur, nuk e di nëse e keni dëgjuar, që ka qenë 7.5 ballë. Edhe unë prandaj i kam tmerr, i kam, nuk e di, frikë, i kam fobi, si ta shpjegoj, nuk e di, e kam shumë frikë tërmetin, njerëz. E kam shumë frikë. Madje edhe në Shqipëri kur ka rënë, që ishte ajo periudha që ranë kur ishte Covidi, më duket që ra i madhi pak a shumë, edhe që vitet e fundit pastaj po binte her pas here. Sikur pak, unë nuk e di, unë e kam tmerr, o zoti madh, shqyr zoti tonë në Gjermani nuk ka tërmete, me sa di unë, edhe se unë është gjëja që unë kam shumë frikë në jetë tërmeti, sepse e kam parë, do thoni ju, ti ka qenë shumë e vogël, por i kam këtu ato gjërat që ashtu. Ai pallati jon që kishim ne u bë kështu. Ai kuptoni? Viz, domethënë u kris. Kemi jetuar jashtë në përçadra, domethënë 3 muaj më duket. Nuk e di se jam shumë e sigurt, po 1 muaj po njëherë, po më duket se 3 muaj. Nuk e kam pyetur babin mirë për këtë gjë. Sepse ishin tërmetet vazhdonin vazhdimisht, edhe normalisht nuk mund të futeshim në shtëpi. Edhe e mbaj mend atë natë, si sot, kur i thonë që të gjithë kush mundej që të dilte nga shtëpia, ka qenë verë, me çarçaf, pa çarçaf, nejse se kishte shumë rëndësi kjo,
Shoqyra aty tani nuk është se pati të lënduar apo qa, edhe ka qenë viti që ka lindë dhe motra ime, maj mend domethënë që kur e kemi nxjerr të mbledhur me çarçafe, që që manin fëmijë domethënë të lidhur kështu. Edhe maj mend episode shumë, për shembull gjatë kohës së drekës kur vinte mami nga puna që hante drekës se e kishte punën aty afër. Binte tërmeti si që kishte pjatën kështu, e maj mend të episodin, edhe nga këtu domethënë një, si ta them, 50 metra ose 100 metra, ishte tavolina, ajo duke ngrënë në divan, për shpejt, mëse do ikte në punë, edhe e ka hedh pjatën. Ka kap motrën, edhe kemi dalë jashtë, domethënë sepse filloi tërmeti, e kuptoni? Edhe e kam, o zot, gjëja që e kam shumë merr. Edhe e kemi përjetuar domethënë edhe këtë momentin e tërmetit. Gjithsesi ta mbyll këtu me tërmetin se nuk dua ta përmend më, edhe pastaj në vitin 2012 ne jemi kthyer në Shqipëri. 4 vite ju thash, 4 vite e ca kemi jetuar atje. Me thënë të drejtën, nuk është se kam këto dy gocat që unë kisha shoqe në shkollë, nuk është se kam kontakte, apo që të kem ndonjë shoqe që kam qenë e vogël, edhe normalisht tani janë rritur ato, janë martuar, janë me fëmijë edhe ato, me sa di unë. Edhe unë në fakt njerëz, me vërtet ne u kthyem në Shqipëri, por unë kisha hallën time e cila u kthye në Shqipëri, pastaj vendosi të ikte prap atje, edhe unë kam shkuar gjatë kohës që unë isha në shkollë të lartë, kur ishe koha e 3 mujore që është pushimi, domethënë në pushimeve unë shkoja atje dhe punoja me 3 mujore. Punoja në fabrika, domethënë. Kam punuar tek orat, kam punuar tek atletet, më falni. Ku kam punu tjetër se s'po e maj mend tani. Gjithsesi, shkoja atje domethënë, kam shkuar 2 herë më duket, 2 vite, a 3 vite kam shkuar, edhe kthehesha pastaj. Do thoni ju nuk gjetën në një punë në Shqipëri apo qa gjatë kohës, jo, nuk kam gjetur. Unë bas shkollës fillova të punoja në Elbasan që u futa në call center, kjo është mabet tjetër. Por kështu, nëse do më pyesni që si të është dukur Turqia, ose do doje të kthehesh sërish, ose për të jetuar apo qa, përgjigja ime do ishte jo, sepse jo se atëherë ka qenë më mirë, ashtu na është dukur neve sepse ashtu kanë qenë kohët, e kuptoni? Por nuk do kthehesha sepse atje ju thash rëptohesh në punë kur i thonë dhe nuk është se të paguajnë shumë. Turqit po vinë këtu, nuk është se po rrinë atje, kuptoni jove diferencën? Tani, çfarë doja t'ju thoja tjetër, kam qenë një nxënëse e dalluar, se ju thash kam qenë nxënëse mirë, po tani u kujtova se kam edhe foton aty, që e kam akoma këtu në shtëpi, domethënë, kur kam dalë foto, kam qenë një nxënëse goxha e mirë e dalluar, edhe edhe kështu njerëz, kjo ka qenë pak a shumë. Unë tani, do thoni ju e flet turqishtën apo sise, e kuptoj goxha, por kur nuk je në kontakt me një gjuhë, normalisht harrohet. Por të puna, për shembull në spital, unë kam kolege që janë turke edhe nuk është se flase, nuk lejohet, por i kuptoj. Ose kur vjen ndonjë pacient turk, për shembull e kuptoj, se ka pas raste që e kam përkthyer kur nuk ka qenë këto koleget, nuk është se jam shumë, e kam harru, mund të them, ku di unë, mund të flas, mund të jem 50 me 50,
por duhet të jesh në kontakt, që të kujtohet se kështu më duket sikur se di fare. Më duket sikur nuk e di fare. Edhe kështu njerëz, për të jetuar, jo, nuk do doja që të shkoja me atje. Kemi bërë shumë kështu, në fakt, kemi filmuar shumë pjesë kur kemi qenë atje, i festonim ditëlindjet gjithmonë, unë me motrën, se nga që jemi një javë diferencë, të më thënë qeshor ajo, qeshor unë 21 me 29, edhe prindrit na i bënin bashkë, por nuk e di fare ku janë ato kasetat, se kemi pas kaseta, keni parasysh edhe se di, duhet pyes babin për këtë gjë, se janë kujtime shumë bukura, nëse janë, kemi qenë të vegjël. Kemi vizituar shumë vende në Turqi, te Xhamia Blu, te ura e Bosforit që të shumë, por nuk e si maj shumë mend, por e di që kemi vizituar, prandaj doja të shikoja edhe këto video të kasetat se i kemi edhe të filmuara. Edhe kështu njerëz, kur betun që e vogël fare, me punë që 7 vjeçe, edhe gjithmonë kam punuar në fakt me thënë drejtën, por që nuk është se qahem, sepse puna e mban gjallë kur i thonë njeriu, edhe do thoni ju ke qenë shumë e vogël, ose ku diun prindërit të kanë mohuar të themi, ose ku diun fëmijërinë, apo ç'a të thuash. Ju thash, nuk është se unë, edhe pse isha në punë, nuk është se bëja punën që bënte mami ime, të ta dini kështu. Bëja punë të leta edhe plus ishte ullur, por pra punoja të paktën i merja 1 lek. Edhe kështu njerëz. Edhe në Turqi është kështu si në Gjermani, që në përlagje, siç ka këtu parqe, edhe atje ka parqe, se këtë gjë e mbaj mend prap. Edhe kjo gjë është shumë e mirë fakt. Kjo gjë në Shqipëri nuk është. Edhe mbaj mend që shkoja lozja shumë në përparqe, kam pasi motor të vogël, edhe vendi ku kam jetuar unë ka qenë kështu si tip malor ka qenë po, edhe kështu tani unë po e mbyll këtë historinë me Turqinë, sepse nuk dua ta zjas me, edhe uroj që të kem treguar gjërat kryesore, edhe ndoshta nuk është se do ju pëlqej shumë, ndoshta nuk do ju pëlqej shumë ky vlog mas i parë, por u mundova të paktën, sepse thash, nuk kam kohë që të editoj atë që kisha filluar, sepse vlog mas duhet të bëhet edhe ndarket, kështu që më mirë, me historinë nisim sot. Edhe do shifemi në vlogmas numër 2 nesër. Mos harroni të më bëni subscribe, sepse nga nesër bëhet akoma më interesante. Besoj, ndoshta do ketë ndonjë ditë që do jetë kështu e mërzitshme, pak a shumë gjërat e njëjta, por tani kështu është jeta, nuk kështu është, kjo është, s'kemi çfarë të ndryshojmë më shumë. Mundojmë që të bëhet me të mirën, time kur i thonë, se nëse nuk dalim fare, do rrim vetëm në shtëpi, do filmojmë vetëm në shtëpi. Okej, unë tani ju uroj një ditë të këndshme, do mundojmë ta hedh tani këtë video në direkte, ju uroj një ditë të këndshme, edhe mos harroni të më bëni subscribe, like, ndonjë koment, si po ju duket, ndonjë sugjerim për vlog mas, do t'i më prisja, sepse edhe unë ju thash, është hera ime e parë që unë bëj vlog mas, edhe ndoshta nuk di shumë gjëra. Kështu që pres komentet e juaja, edhe pse jo, nëse ka mundësi ta bëj, edhe uroj që të bëj çdo ditë një herë, uroj shumë, se ka momente që zoj nuk rri, edhe ndoshta do vënohem duke edituar, ose do ta hedh shumë vonë, por dhe shumë vonë nuk dua, se është më mirë tani mbas dite. Okej, tani unë ju përshëndes, e tha shumë këtë, dhe po pres edhe sugjerimet e juaja, goca, çfarë mendoni që të bëjmë tjetër, sepse e kam bërë një listë, por shtoni edhe ju diçka tjetër.
Bye bye!